Në këtë të dil, besimtarët e krishterë ortodoks kanë vënë theksin tek jeta e përditshme, e cila e bën atë pjesë të saj duke u kthyer në monotoni, në gjendje të zakonshme dhe ku bëhet i vështirë dallimi i gjërave, situatave dhe gjendjeve. Pikërisht këtij fakti i referohet dhe diela e sotme për besimtarët e krishterë ortodoks. Krishti drejton thirrje disa apostujve të tij, të cilët këtë thirrje nuk e morën si një thirrje të zakonshme, por si një thirrje të veçantë dhe me përmasa hyjnore, megjithse ndërgjegjësimi i tyre i plot kërkoi kohë. Por ajo që është e rëndësishme tek apostujt është fakti që u përgjigjen thirrjes dhe që u bën pjesë e saj me gjithë vështirësitë, dyshimet dhe dilemat e tyre. Kështu ata me përgjigjen e tyre filluan të bënin një ndarje midis hyjnores dhe kozmikes, midis të zakonshmes dhe të veçantës, midis bindjes në pushtet dhe fuqitë e botës dhe bindjes tek thira hyjnore tek Perëndia. Këtë kërkon dhe apostull Pavli nga besimtarët e Korinthit në letrën e dytë që u dërgon atyre. Pra korinthasit duhet të dallonin dhe të ndanin me vendosmëri besimin në fuqitë e kësaj bote nga besimi tek Perëndia, adhurimin e drejtë të Perëndisë nga adhurimet e pafundme pagane, të cilat deri në atë kohë kishin ofruar vetëm çorientim fetar dhe social në shoqërinë njerëzore. Ata duhet të dallonin adhurimin e drejtë nga adhurimi mashtrues në objekte, simbole apo ngjarje që ishin shpikje të fantazisë, dobësisë dhe frikës njerëzore. Pra, që të rigjejë Perëndin dhe të përgjigjet thirrjes së tij, njeriu duhet të krijojë një ndarje me botën, dhe kjo nuk nënkupton ndarje nga njerëzit, por nga ngjarjet, fenomenet dhe zakonet, tradita dhe gjithçka që e rrethon njeriu. Kjo ndarje është për t'i analizuar, gjykuar dhe dalluar cila është e mira dhe cila është e keqja, pasi, si të shprehet apostull Pavli, njeriu nuk mundet dhe nuk duhet të qëndrojë me të padrejtën, me gënjeshtrën dhe vdekje prurësen, pasi ata nuk janë të natyrës së tij. Për apostull Pavli, njeriu duhet të ndahet nga yndyra që të bëhet i pranueshëm nga Perëndia dhe të jetojë me të. Njeriu përbëhet nga mishi dhe shpirti, ai duhet i pastrojë të dyja, pasi duke këmbgulur vetëm tek njëra, puna jo vetëm bëhet gjysmë, por e bën të pamundur shpëtimin e njeriut. Njeriu duhet të rikthej brenda tij frymën e Perëndisë. Në këtë mënyrë ai do të lidh fort mishin me shpirtin dhe kështu do të jetojë lumturinë e përjetshme. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik janë lutur sot në një përkujtimore të lirë për veprën e Shën Vincent de Paulit, i njohur ndryshe dhe si apostulli i madh i bamirësisë. Vincent de Pauli lindi në Francë në vitin 1581. Pasi përfundoi studimet në Toulouse dhe Paris, de Pauli shërbeu si prift në disa zona në Francë. Në vitin 1605, ania me të cilën ai udhëtonte u rrëmbye nga piratët dhe ai u shit si skllav, duke qëndruar për disa kohë në Tunizi dhe Stamboll. Ishte personaliteti dhe besimi ti i palukundur që çua në lirimin e ti. Ai u kthye në Francë, shkoi më pas në Rom dhe në fund vendosi të qëndrojë në vendlindje deri në fund të jetës së ti. Ai u përkushtua bamirësisë duke mundësuar hapjen e spitaleve, dhënien e ndihmës për të dëmtuar nga lufta, ndërmjetësoi për lirimin e shumë skllëverve. Shembulli i tij çoi në themelimin e shoqatës Vincent de Paul për të ndihmuar të varfrit në rrethinat e Parisit. Sot kjo organizatë është e shtrirë kudo në botë duke ndihmuar të varfrit dhe të pamundur, ashtu siç i ndihmonte ata dikur Vincent de Paul. Ai u shenjtërua në vitin 1737 nga Papa Clementi i 13 duke u shndëruar në shenjtin mbrojtjes të shumë iniciativave humanitare. Pikërisht kontributi i tij është kujtuar nga besimtarët duke vënë theksin tek domosdoshmëria për të vazhduar punën e Shën Vincent de Paulit në ndihmë të atyre që kanë më tepër nevojë.